Nita, ol çünkü mor çocuğum. Mırapşt kok. He, yulatlar da. Po. Yemiyeş ne preklal. Nit. A çase advena e shotoni mua ju? Celi kok. Are ani celi kok. Jo, se jo mi dhnu me ta. Pse? Se më karcupi provimet. Që dhe provim, qa provimi? Provimit kirurgjikot në fakultet. Psa profesor është taj nita? Po? Posh, një zot nit. Ja, vlo, me këtu një identitet. Qa në universitetin këtë të mjashti drynin, vlo. Gjithë kukuna ti te këtë qotë rap, shlap profesor në universitet. Dynja, dynja. Që dhe? Në dhe që, nit, atë shkoj të i shpulla ku atje, ku sa e gjej. Pasha, mami, një të veshpëtujem, ama të gjallë bëton shkoj shpulla, shopla o ka kajtë dhëmë, mrapës të jakëthej. Rebe kokë që aty në gjithë flamura. Gjithë flamura, s'po në gjithë në flamura, të flamura. Nit, e qka do me bëtë ashtë ja, a do mu bashku me nejka ne, jo. Rebe që aty? Jo, në të nejtë, jo, vada, po rive që, aty në qysh, se... Nit, e kom pre një farë brengë, jo brengë, po një farë shprasie në shpirt, po kom nevoj që qysh mu në gjitë me dikon mu lidhë në nye. Në ndër me pa o kokë tutna. A, ndër me pa të tale, qa po më qirë është të qysh e bëzare, dhe bëha ndër me pa të tutna. Orhan! Ku peshe, Orhani? Orhan! Ku peshe, brat Orhan? Sa këtu, në katun ka shku gane. Qysh më në katun me shku ditën e pavarësis. O, bre! Qo bo, bre, tarti zagone, qa ki? Qysh mërë, qa o bo, unë ja kom brut teshat për dit pavarësis. Pirqit, a? Jo, pirqit, për pirqit, fugat. Si on dirqit, po jo një komplet tesha, kështu, normal. Hej, urime pavarësia. Urime, dhe pirqit, tu qa ki, qa ki, shtu? Ha, ha? Prit shumë tjera. He, këto, pro krediti ma ka dhon një dhurat e kishin në vjetorin. Ha, ha? Qërë, qërë, qërë. Basalam! O basalam! Ah, katın be. Ve rezile. Basalam! Batsalam! O fik! Atiri kosh mërhej! O, une, o batsalam! Kusheki, Orhani! Kosh? Dashi! Kjeri bre? O vidimi, vidimi avnis! Uuu, vidim? A ti ko ke vidima? Ta bëna ti? Qy shka po baj këtu, ke kam vram për pak shka po bën këtu? Po të fryjnë, ha? Dilë më në bakon, dilë, ha dilë më edhe, et? Vesh lidhe qeni! O, hajtë e mosu të të nuk të halë, i jo në jeti, hajtë, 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 hajtë. Më zonë e tjep? Për muni Golden Eagle. Golden Eagle. Për muni fresh? Një fresh për ty. Një Golden Eagle, një fresh. Hej, mere sandvichin edhe bob për sot mo. Pse? Qysh mëre pse, gjasht i hongre sot. Oj, nit. Ardë mëra Orhani? Jo. Koko, qa po tutna për ta. Sa ta qësh gjujnë, nën ka të në gjujnë edhe me topa ta gjujnë. Ma mjësin djallin mëre? Hajte gane se se gjinë sem. Qysh mëre se gjinë? Aj ko qëf mishti hunë gjithka? Hej,
Atë pa ta kalzu që shë ka myt ljopën e ljamit. Në që të ljallë që i të kërë shkona, ma dhe. Qështë që ka me qenë sa rënda, qenë ka vështira. Ja, ma shatë bëllë punë e letë, si me ndër hekën. Qa me shatë pa lirë, sa rëndë, pa është zotën. A më një me më kalëzu kështë e ka shkretu që është të lokalin? Unë edhe Nita. Po dhe, po jo përshihët, sa jo tentativë jeni. Si se më në këtu jo me njëherë këtu aty, një lokal nuk dini me ndreq. Hajtë të ndreq e zyrën tone. Jo, na fel një shoqë që nuk ka nevoj me ndrejt zyrën temë, se u lekësi si që dhjetë është natyra. Ne u trajë, Sarond. Nije, bre, nije, veç nije, abdhin kështë unë e meqë me më shkollë me fakultet e Elshova. Qa të thashë unë e? Duda, the. Unë, e nuk e pas në vre. Ko flamë ure u lekësit? Hajde tash, a u lekësit ka pavasina na e kemi? Pavasin, Sarond. On e di me thonë, kur të bëm 5 minuta, që të du mi qitë krejt flamurat e Ulexit. Ue, që shëndzire? Jo, me zgjut. Ulexit, flamurat e Ulexit, një cë ju, unë e vështë hartën se pasë. Me ato, peheki që të pak bacalam, se unë e fort nuk jem su e kësi bacalam. Feka kua? O dalë me kalash të të poshtë. A, me gjytë shota tegra, a? Jo, o dalë me shok, me gjytë me kalash. O rambelame një kona? O bevidim, jo bevidim, për jo dalë një poshtë atë e katon me gjytë me kalash për ditër e përmarsisa, dhe atë... Jënë dalë të transformatorja? E, po, po. Na, shtu heke ma mirë që do veç këse, ku e modet i këtë kalash? Kalosha? U këm kalosha sa dush, e këm shef njësa në këtë kalosha e këm. Ka dalë, a për kalash jo atja? Ta është ta bjur ty një kalash për njëre. Po, vidim, a do me t'pru dhe bomba. Po s'kom shumë si ka hargju feka për vjetri gjujke bumbe i mitnosh, e zëti. O, jo, bacalam, nuk e martë për... Besa për shto bomba mire, ki mire shkon une me ti hi prindit një disa ty veç me ti dalj me bomba, shkrap! Se, këtaj, a ju kanë guz një kusha? Jo, be, bacalam, s'na kanë guz kërkush, po për qatë pun bile erdha me folja dhe me ty, se... Qa është tu, katastrofë. Paj, po donë me da kafën me mu e me da biznisin edhe so kam full heq për t'kallëzaj. Ja i shala. Po i shala. A u, puna ku ka hi felbre, po do fka me thirë këto sinan pleqinarin e Arifaltin me thire e me thirë këto gjem katundin e mune me pleqnukit pun, ha? O, bacalam, veç ti s'ka nevoj këta mi thirë, veç ti narsh... Se aj ty tutët edhe qaq. Po mërë, po mërë, herën e vej, po, diçka, veç për i dhe shmi po marrë diçka, e ti ndash me gjuj me kalash, që gjuj me kalash, me njerë këthena zvanë unë ashtu. Paj të diqa ti. Moj e këtë kalash. A bre, bacalam. Kape bre. Bacalam, qka po të vynë të në kjo armat e mbunar? Kome dhe kalash, asa të dush, po du me marrë një për ty, një për mu. Ja, për mu mos e merë, bacalam, ja, laun pipetar dhe stutna për të maj kalash. Ja, ani pra, hajde një mamë, kërë ty në traktorit e lezim, se nuk po lezim. Kanë me shty traktorina? E. Jo, bacalam, atë kujto që atë ka kalzu për indi që ka kalzu. Aja, njep ka thonë nuk bërë me shtyt traktore me dhez me të shtyme se prishet anglasire. Pa e zdi kur gjo, që shë azoti, traktore që zdezet me të shtyme, aja nuk o traktor. Et, hajtë. O, bacalam, hajtë lese, po shkojmë vonë në shëherë, hajtë shkojmë me kjerë temin. Po shkojmë shëherë? Po dhe? E? Po me kjerë temin, po shkojmë, me kjerë temin, po shkojmë. A, kemë një ti kjera? Po. Hajme, zëmo, këtë që paska me qëkirë të kush. Ani, unë i grojë si ti nuk di. O, be, bacalam, di, hajtë se kom... Di, ha? E, hajtë, hajtë, hajtë. Ani, hajtë. Bacalam, qëka, ma... Se t'la ma leqë të ma e ndorë, ma të se t'pi... O, bre,
E mora kaloshin me gjurë shenë me kalash. Se këtur ka të në bëdjova gjurë, nuk se kërkush heqë. O, Bacalam, nuk gudzojmë këto me shtin kërë, se me bo me nazatet këpori me të nashtin me hongër. Që vidi, po që farë këpori, me? Gjast kalosha me ka marë këpori, ata nuk e di që komu në kalosha tjerë. A vidim, që u bo? Shpo gjerës, bre, ti qka s'di? Po, që ti rikëvert? Par, në rikëvert se ku më shtin? E që shtin lesh? Moja ti, qere? Ha, hajtar! Le, le, le! Bacalam, a din be migrati? Po, që s'di, bre, po, e që stati? Kom dit, bre, po s'di di qka më ka pështia? Qo, qo, dit! Muna, po deshke me ushtru? A, dit! Që shka ti? A, drita, po, pa. Ku këtë protesta? O, ljumi onë për mente tuja, shiki. Po ku guzon njeri me protestutena? Si të protestojsh, ta rrisin rogën 2%. O, doktor, e që ti gangolli? Ku pëqesi ma mri këtu? Po, së ndirë, ku pëtot? Po, që të një ndirë, po, ku e keni flamurin tonë, o zotni? Kë është flamuri jonë, o artista, nuk përshë, a? Që, kë është flamuri jonë, a gjavni, me gjasht ylla vla, që kë është flamuri jonë, mësë gjartë mërzi? Flamuri jonë është kë flamuri jonë komtar, me këtë flamur është palë Kosova, shteti pavarur dhe sovran. Vesh trupi jonë e din shaka hjek. Po, a? Po. A me ndo artist? Erë, shi, ptoft, bartë, i menis me qëtelezin kam kemi shkuve. Me që to katër konë, vëlla. Në shpallë kë kushtrimi, i kemi bo vesht katër. Katër vesht, vëlla. Dytë mi e dytë amiks. O, dretu, mos falë për poshtë familjen, mos falë. Shka e një kapshtilë një bre? Shuti shumë. Para me ndo artist, shtetë rëthim. Policia në gjdo vend, në gjdo kant, rrugë të blokume. Umë ledhëm krerë të Kosovës, diskutum, dhe kërë është padrë referendumi, është padrë Kosovër shtetë pavarur dhe sovran. Qëfar mërë, qëfar shtetë rëthimi, qëfar referendumi nuk ka pas heq? Plët ten ka okon qitu, se man men ti, e reje. Sa mojnë men, une, është që kjo vjetë që u shpalla, po pavarësia? Artist, ti po forë për këtë pavarësin e dytë, po do të është atëve shkurtit. Unë po të flasë për pavarësin e referendumit. A gjajnës? Qure Ljavi e ka një dhurat modeste për ty është e vogël është taman. Merë këtë flamur. Ishë mu djallo se vesh në dorë të jetë. Kjo është flamuri jonë. E kjo është som ju gjujtë hi syve të në tujve. Se qare s'kemi pa u bashku me Shqipërin mas një 100 vjetëve. Me ty po flas të trup! Ti po flet, po unë nuk flas. Ani, mos fal. Lami është me mua e thira, për nej se unë alpakat jenë shesh me gjyth me kalash për këtë ditë madhe. E vjen këtu, edhe aj naj donë dhem të ditë. Po, a? E për dëgjo, pushka top të buft edhe ty edhe ati. Jo pushka top të buf, po kalak të buf, ta more. Jepe dhe më që shti parë, zutë, që shti parë, zutë, që shti parë, zutë. Qëka e të bo mëri ju dyja këto, qëka e të bo ju dyja këto? Hes mëri në detyr, në detyr shpejt, një vritë më në durt, një vritë durt. Kuku. Orhan, a i dhe? Jo, ka një me. Me thonë drejten, momentalisht jam në kaliqarë. Qish më ka kujtë? E mërë më gara, nuk po të shë për ty. Ajde, dhe mos të po mëra, mos asë. Oha, era barët po të vika. A ke gjujt me kalasha? Kom gjujt, une pa lami, gjujt ke me atëvar kalashën e vetë. Ketë ato gëzhojt fluzat, ketë më kamera trupit. Hej, Orhan, dhe bune këtu në i mejse, në i sen. Alja, s'ke njës me bo kur gjo, da?
Goto ma një gani me këtë, goto ma shpej. Qka e të botë rëllan? A pëtha e lirë të dorë të lonë. Ha, shpizia, pas kjo arti po. E që mos arroj këpash familjen e që. E që mos, e jetë të lonë me të politikën. Unë e di me thonë kur duon 5 minuta që du mi pa flamurat e u leksit. Qka kjo e fushot? Pierre! Ku me ra, ku në hamon me ra që shumë nga për në të fërt, nuk ti... Sa është bjerë, po pjerë, me rë, pjerë! A, ti trupin e paske tira? Bienveni, mi që rani... O, vini, mi që lësë... Mësë i qenë që Masala, masala, lokali, bukuri, bukuri së rëndë. Po, po, bukuri, nuk po do me qitë flamurin. Qesi, qesi, jo flamuri, jo, ne nuk pestojmë, ne neutral. Po. Qiti flamuri Evropa, Evropa qiti shumë pare. Po, po, po të të qitë veç ato pare si pa shkurva la të jeti bjerë. Merë, merë mërësi rrani. Masëm, asë. Opa, opa, opa. Vive l'Evropa, opa, opa. Doj e grup ti hum shafundet jonë. O, shi që që ka vdik dhe e i, se nuk po shemi këta flamuri he mos zëmo keq. Po, ala, prete ta shhal kun ty thonë, nipat e nipit po i ndrojnë flamurat. O, trus një atje, lem një të zhvillona poshtë, familë! Shihja të të gjiloza dhe u këkën mledhi, këtë lomë s'par? O, mësja vini! O, kërë, po, zotin armi, ma jek për këtuj se për vjen era hudër. E, doktor, në në mafi! Mësja vini, hepi independansë, Evropë është e lumëtur. E lumëtur, po, për s'pëta që si flamurin. A, qesi, qesi. Pierre, Nuk presjesim sot flamurin, ha? Pse shme qëti atje në Mitrovic flamurin? Që, lezi kishon e folla e lëqoba, e qesim, e qesim, edhe në Mitrovic që po presim pak muftov gjaku. E tjerë, e qesim shojnë unë ti, ha? E madi flamur, ha? Uj, shah, sarana, merë ti flamurin që depo unë luj shah me mishjavni. Uj. Po se pun t'i ki kjo kret, t'ash vetëm me lusha. Nuk ka puna, nuk ka puna, mishë. Ordo, si pjerë, ordo, ordo. Nuk ka puna. O, masala, masala, masala. O, i drisë se tëri, pre Karadoku, more. Për t'a murin, Eskenderi, luftoj gjati i drizo se peri. O, urime pa vazhia, shtatë me e shkurtit me e, hej! Gam, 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 gam! Shatë nuk e zvartë, dishka. Qështë janë zvartë, pa kem pesta, jo. Pa, qëmerë pesta, unë ajmë që pijet zmi ke pru. Qërë betë lomë, sa të kam fest, du me pas kryte shlirë, në qëkën kakasja, në të qilë kombin qilësht, në të merë pije, në të mu shkajt këtuan. Pse koka po shkaj katje të kombi? Se i e rob, i e sklav, artist mu. Dvravt, valabasht, dvravt, zotit, dvravt, paljof, ke! Artist, artist, dhe si më bo, jes për kem kushte, artesh, la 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 la, me mu hap aty. Sklav i e rob, i e vetë njerin, vetë ma njerin e bardh, me qka don me gzu fytin e vetë. Bardha e një, qka do një takëzo një fytin të tuaj? Zët njës, dëbardh, ja qëtë një tomël të madhë, dëbardh, edhe një dëvogën, edhe krejt prëdhimet e qumështi qka egzistojnë, mi bënë meze, edhe mi qëtë qatjerë. Po bo, zët një i bardhë. Bombonjër, a ishe dao me Arianin, po? Kush kallzaj ty? O, ne këm kallzu, në telefon e këm thirë, kush ka pas mi kallzu? Ja, bëllë mirë, bëllë mirë ke boj, me këshyrë hëllë hëllë, bëllë ke zgatë, me tha. E qka? Po qëri punë të tuat e, ma mire ki? Qashtë është një, qashtë, une do të me këshyrë punë të mija, po ja që unë s'kam punë, sot. Kështë që, kur t'je gash me te, une jam. Azdër. Ha, qa? Qa, i gachëm, unë e jem konë para teje me ditë këmë folë, ma herë. Ku i gachëm ti, se e dita që të këta me dalë, i gachëm ti, me tirë që tash me dalë kjo adelti? Jo. Jo, pra, jo, se i e robë,
I robi të lumit. U, edhe sklav? Dy palin gjep si ka, për du me dalë, për du me gaqë, mjënë. Artist me më artist, artist, fukar allak. A, që kene mja një zonës të artistit në ditë të shenë. Kur, jo, kur, dita juve s'ka mi orë. Hajde më rekzuar, pavarësia, o, zuar. Hajde, zuar. Ku pa do ti? Me këzuar. Po ku ka më rekzim për ty janë i këzuar? Në pun, rob. Në pun? Hajde, lumi dur, lumi dur, shpejt. Zotin, bravo. Pa, lumi. Kaj, plas. Sot. Hajde, të unë kuk. Hajde. Hiqë ty në. Se budallin këta, krejt budallin. Po, pa, ma mirë me deg, Benito, në s'ka jetë për mu vlava. Qa me jetë? Shuj më rejtë që ty në. Lit. Aja, plasim për zemën këtë në dyve. Ah, po, thëm na dyat. Një ta me nëve. O, eja, plako! Më dukësh i relaksuar, hë? As pak, quna, as pak. Plako, mos më thuaj. Të ta them që qkeme të, hë? Plako, o, plako, një birë për relaks, hë? A, zë bëndë ryshe, plako, pa tjetër, hë? O, plak, qarë thot puna? Rëgati në jemë. Në kam ardhur si i dërguar. Tua shpërndaj këta flajer. Ha? Aha. Plako, ku do dalësh? Ta them unë. Këta flajer tregojnë se si duhet të festojmë, ha? Me dignitet me rastin e ditës sonë të madhe, ditën e pavarësisë. Pavarësia cila u shpallet, dine ju nga qeveria me 7 metë shkurt, ha? Shove, vlata, shë dhe me nga kazu që shme festu në pavarësin, ha? Pas bëm, dërishë o legend. Dhe gjë, ma të rrishë vërejtjen. Për një festim dinjitos, pa të shtën, ha? Sepse kemi edhe rekomandime nga miqtan, ndërkomtar. Sepse edhe ata doan që pakicat të ndihen të relaksuar në këtë ditën tonë të madhe të pavarësisë, pavarësisë që e din edhe ju, të cilën e ka shpallur qeveria jonë me 7 metë shkurt ditë e madhe, ha? Lokalin si trafika, ran, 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 për hajt kofte, jalla republika, një nëme hajdat. Ate li përreta golla? Mare, lija dresht ti, qa po kështet balti? Pa de terrorisme, pa de presion. Fali, se se kofti. Ate përreta golla, qa po përni? Më. Edhe ta dish, vajzo, ha? Që të shtënat janë të ndaluara me litësot, ha? Nime, edhe, kështë atë revolim i këtu. Nime, që ti, po më zbukon që kja alfti, nga ka pru pavarësin, më zbukon që kja alfti ishë me citi që shtë qyqen rem. Aman, vili kush po mërdohët? Që këma, që këmë ministri? Kuku e poshtër së mgi kalëzu që me vesh. Sara. Saran, Saran, mase dreqe e mu, Saran. Qashtu? Ej, ka të përre da golla që po presni? Jeshtë! Të shtëna, në të jenë të izoluar, ika, edhe mos haroj. Kjo të marë, se bëson dhe një tavullinë, se do jenë këtu me... A, disa zojtë ka do i silër. Pa tjetër edhe zojtë ka do i silër, po në të jenë me sa zyrtat të lartë, e mos haroj, të jutëm, u pafshim. U pafshim, plako, festo me dignitet, plako. Melihat, naljatot, ma të flyzmo! Më së përshërdo se si va shumë njësë të skërstita?
Aho, me kuku pekini, o që kërë. Katastrofa, katastrofa, Shahranda, katastrofa. Hajde, hajde, hajde. Doktor, lami. Në mësirem i mrenda nëse vetë për mu. Shka për fu? Fu që nuk jam këtu. O, dirë se pasha zëti kytë këmë ta këtë. Ha? Hajde me përhajt, përhajt tërë me përmashia, ha? Përhajt edhe ty, a moj dole a joa. Gali vetë, që shi e gali vete? Mi, mi. A të kam du gali vete se një miqë jemi ka posë 75, ja? O, dhe, a ju pat martu e ti i kive 70. Pas ka kanë zupë të mëllat, ha? Po, po, a pëtën ti do bukë se koke lodhë, koke tesh? E shazë ti po pëtën si om dek uni, e përën të bugoti, e mandej uri ti flosim e knoqëm i bak, ha? Si, ba të salam, ajtë se, bo, bo, ba, vënja, prindë, që i ka, shtaj, mulli, mulli, mulli. Omri! Qëka e ka do në fri? E, përën se më ka të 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 Mo ba se mare, na shikuj lodhë këtu nipa të nipave. Në gëtu, në gëtu. Ata është ka dëmë të që ki bu bitimit. O, bacë, ku që si këmë bu? Po nuk po më gonë, bre, bacë. Qka pithos po më gonë? Hajt ka dëmë të, bacë, qka i kishim bu të fejka së më së petë nguaj? Fejka, jak bu të i kynë që besë. Nuk po më gonë për kënë gjo. As nuk po do më martue, as nuk po më gonë për lokal, as ka shku e ka ble kërë pan vetë mu heqë. E shola. Ja, po qysh jo, nuk po këmë për kur që sen. Pi thom, hajde për djallem shkojnë atje të lami, rrim, nuk do me arë. Jo, tha që ka për lypjur atje. Hajde për shkojnë arë një pak të lami, shkojnë lamin, nuk do kur qysh, nuk do me arë. Zvjen. A? Ku shkojnë bas? Rrit që aty. E mu vla! E në mërë me t'irë për kësë punë, patë mu t'kej duke lu. Ditë në mirë mjë la. Shumë me cipë, la. Rrimë bëcë. Po darë, po darë të s'ke të mërë me gjutë me kalashë.